Po, dhe normalisht përveç këtyre detajeve tjera janë përmendur pra këto që paka shumë edhe janë thënë çështja e asaj se si është interpretuar si rast, se si është interpretuar pikrisht nëna, çfarë fjalë janë thënë ndaj saj e të tjera. A ka rënduar edhe më shumë kjo gjendjen, situatën në përgjithësi në shoqërinë shqiptare? Kjo është një ngjarje shumë e rëndë, ku të gjitha këto ngjarje, për mendimin tim fajtor, se gjithë shoqëria shqiptare, institucionet të cilët janë thjesht vetëm në vetë, institucionet përgjegjëse, policia e shtetit, ku femrat të cilët kanë dhunë psikologjike dhe fizike nuk denoncojnë. Pra nuk ka fushatë sensibilizuese që femrat të cilët kanë gratë që kanë probleme të tilla në lidhje të çiftë nuk denoncojnë rastet e dhunës, po ashtu fajtor në ngjarje të rënd është si bashkëshorti dhe bashkëshorti, si familjarë që kanë qenë në dieni të konfliktit. Viktimë të ngjarje të rënd janë ato tre fëmijë të pafajshëm, tre enjë të cilët i morën jetën në mënyrë të padrejtë. Pra, nëna, 39 vjeçare, për të akmar dhe bashkëshorti të saj kreu këtë veprim akapër duke i marrë jetën tre fëmijëve të saj. Dhe normalisht të rastet që rënditin në Shqipëri nuk janë të pakta në Shqipëri, fatkeqësisht. Çfarë realisht po bën shteti ose institucionet, shoqëria në përgjithësi për të trajtuar problematikat e tilla? A ka lëvizje apo kryesisht janë këso deklaratash që me pastaj i merrera dhe gjithçka rikthehet në normalitet edhe në veprimet të tilla që mund të jenë tragjike për shumë kë? Ke shumë të drejtë, janë deklarata që i merre era dhe institucionet përgjegjëse, pra institucionet disbatuese, nuk reagojnë thjesht, janë deklarata pas ngjarjeve të rënda, harrohet një ngjarje e rëndë dhe ndodhin ngjarje tjetër. Do të kujtoj faktin që ky vit 2024 nisi me një ngjarje të rëndë në Sup të Durrësit, ku një 40 vjeçare u vetëhelmua me fosoksin pasi dhunoi nga bashkëshorti i saj, pas kemi pasur dhe raste të tjera të dhunës ndaj grave, ku dy gram bashkë mbyllura dhe survejoheshin, monitoroheshin me kamera sigurie nga bashkëshortet të tyre, po ashtu një vetvrasje në Kamës, ku në fakt pasi publikoi një foto në TikTok, një 26 vjeçare u vetëhon nga kati i katër libanezës së saj, edhe të tjera raste të shumë të fortësh kanë deklaratë bërë mediatike si ngjarje, reagojnë për momentin institucionet përgjegjëse, por nuk marrin masa parandaluese. Kryesore është të merren masa parandaluese për ngjarje të tilla të rënda, siç ishte edhe rasti i Shkodrës, një rast në ngjarje frontdisi që na ka tronditur mbar opinionin publik në Shqipëri, Kosovë, por jo vetëm. Po. Dhe a s'ka do një mas të teme ose do një aktivitet, aktivizm më urgent të shtetit, të institucioneve për kase, me që janë raste që edhe në Shqipëri, po fatkesisht edhe në Kosovë, po me thekës dhe që janë Shqipëria në numër shumë të madhë, këto raste se si të trajtojnë, a po dijet, a ka një plan realisht të shtetit, të shoqëri se si të trajtojnë rastet që kanë problematikat e tila? Ende nuk ka një plan, ka pasur komunikime si gazetare, komunikime zyrtare me institucionet të vizitatuese përgjegjëse të rastave të tilla, dhe sipas tyre kanë një strukturë të posaçme e cila merr me të tilla raste, por nuk po shohim asnjë reagim, asnjë fushatë sensibilizuese, asgjë. Shëndar raste të tilla të rënda kanë nisur që në fillim të vitit 2024 në 3 janar, ku një grua u vetëhelmua me fosoksin për shkak të dhunës nga bashkëshorti i saj. Tashmë jemi në ka kaluar 4-5 muaj dhe ndodhen sërish gjëra të tilla të rënda dhe asnjë reagim. Jo vetëm nga institucionet vizatuese përgjegjëse për raste të tilla, por edhe nga vetë shoqëria. Madje një gjëra në rënd të Shkodrës, ku dyshohet që 29 vjeçari u vetëhodhën në lumin e punës së bashku me 3 fëmijët e saj, ka pasur edhe persona të tjerë zili të qenë afër vendit të ngjarjes dhe asnjë denoncim në polici, asnjë deklaratë, asnjë dëshmim për ndihmuar grupin e punës së parë sa ngjarje të rënd. Pra, ka një mungesë të theksuar reagimi jo vetëm të institucionit, por dhe reagimi qytetar. Po, dhe zoti Qelmeta, në base edhe një pyetje për fund, a trajtohet edhe kjo çështje?